Akademik nga Shqipëria, Kosova e Maqedonia e Veriut u bën bash në konferencën e parë kombëtare për të diskutuar mbrojtjen e pasurive ujore. Kërkuan përmirësim të bazës ligjore kundër keq shfrytëzimit. Në Shqipëri, sigurimi i ujit fishëm është një sfidë më vete, lidhur jo vetëm me infrastrukturën, por edhe me sasinë e ujit të nevojshëm për përdorim, si dhe me standardet e kërkuara nga Bashkimi Evropian. Studiuesi Rapor Mëni të vuri theksin tek studime që po bëhen për ujin e pishëm dhe ujit për nevojat publike. Nëpërmjet shpimeve të puseve hidrogeologjike, burimeve alternative dhe modeleve inxhinierike konceptuale hidrologjike. Problemet më imediate janë të shumta në kohën e sotme, për arsye sepse për arsye të ndryshimit klimatik, po shfaqen probleme do të ketë në të ardhmen, sidomos për ujin e pishëm, por edhe për përdorimet e tjera të ujit në bujqësi e industri. Drejtori i Agjencisë së Menaxhimit të Burimeve Ujore, Gerta Lubonja, shpreh se informaliteti për shpërdorimin e ujrave mbetet sfidë. Ka informalitet, por kjo ka ardhur duke u ulur dhe këto e tregojnë edhe lejet apo autorizimet që janë dhënë. Kryetari i Akademisë së Shkencave Skënder Gjinushi bëri thirrje për më shumë bashkëpunim mes institucioneve dhe bizneseve për studime shkencore. Duhet patjetër pastaj një bashkëpunim midis kërkimit shkencor edhe komponenteve shtetëror apo politik bërës për zbatimin e tyre. Akademikët kërkuan përmirësimin e sistemeve të monitorimit të ujrave nëntoksor, pasi ai aktual është plotësisht i amortizuar dhe në shumicën e rasteve i munguar.